Jam shumë i lumtur që janë pjesë e kombëtarës, që mora një ftesë për këtë ndeshje, janë shumë rëndësishme për ne. Besoj që do japim maksimumin të gjithë. Gjithmonë e bëjmë shaka me njëri tjetrin, një do fitoj për një ose do fitojmë ne, kështu që besoj të dielën do shikojmë kush do dalë fitues. Kur merr ftesën nga kombëtarja, mundohesh të japësh të mirën dhe të jesh protagonist si për një sulmues, është shumë e rëndësishme që të shënosh edhe të ndihmosh ekipin me gola ose asist, kështu që ndihem shumë mirë dhe shpresoj që të arrit të ndihmoj ekipin sa më shumë që të fitojmë ose marrim rezultate shumë mirë në të dy ndeshje. Po, ne do t'japim maksimumi që të arrijmë objektivin tonë dhe të jemi pjesë e Europianit 2024. Po, falenderojmë gjithë tifozët që do na vinë të na shikojnë edhe do japim më të mirën që të fitojmë të dy ndeshjet.